Infrastruktura rrugore në Durrës është kthyer në një shqetësim të vazhdueshëm për qytetarët. Degradimi i akseve të rëndësishme është bërë shkak edhe i disa protestave të kohëve të fundit. Në të njëjtën kohë, rrugët e amortizuara, mungesa e pajisjeve statike për matjen e shpejtësisë, sinjalizimit dhe ndriçimit në disa rrugë kryesore, po shihen si faktorë që ndikojnë në rritjen e numrit të aksidenteve. Nga ana tjetër, gjatë kësaj periudhe, vihet të re se qyteti bregdetar është kthyer në një kantier ndërtimi. Po punohet aktualisht në disa akse rrugore duke krijuar kaos në trafik. Për qytetarët është e njohur kjo praktikë pune, e cila aplikohet në prag të fushatave elektorale. Për të marrë një përgjigje konkrete mbi këtë situatë, ju drejtuam ndërmarrjes rruga, ku sipas kreut të këtij institucioni, Alion Hysko, këto ndërhyrje paralele janë pjesë e planit të punës dhe kanë si qëllim rikualifikimin e segmenteve rrugore. Jo, nuk ka lidhje fare me fushatat elektorale. To janë pjesë e planit tonë punës për vitin 2019. Fatikisht, janë bërë disa prokurime të vitit 2018, po që do zbatohen për vitin 2019, si që është bulevardi kryesor, që është me kaldrëm, që do filloj rehabilitimin shumë shpejt, pritet të lidhet kontrata, bashkia me firmën, fituse. Janë e disa rrugët e tjera, si që është kryzimi, na kryzimi pa dhe sportit, deri te stadiumi, është pjesa në dyli deri të varezet e vjetra, që do marrë rehabilitim të gjithë të rrugë, janë disa rrugët e tjera. Na një kosisht nërmarë e rion është duke rehabilituar segmentin ku hymë për të shkolla Gjergj Kastrioti, dhe një segment është të Gjykata, që është pjesë një rrugë e pjesë një lagje. Donë se në disa akse po punohet për rehabilitimin e segmenteve rrugore, gjendja e infrastrukturës në Durrës mbetet kritike. Të paktën, sipas qytetarëve, të cilët vazhdojnë të protestojnë për amortizimin e plotë të tyre. Rasti më i fundit është ai i dy ditëve më parë i banorëve të Shijakut, Xhavzotajt dhe Katërrrugëve. Protestuesit në shenjë revolte bllokuan për disa minuta aksin rrugor, ata kërkuan të merren masa urgjente për rikonstruksionin e kësaj rruge, që është kthyer në mangësinë e drejtuesve të automjeteve.